Njoftimin fotografik me imazhin e Faton Hajrizi të nxorrën në mëngjes. Kështu Ministria e Brendshme në Beograd konfirmoi se kosovari i ikur nga burgu i Smrekonicës dy javë më parë, po kërkohet nga 400 forca të sigurisë, si i dyshuar për vrasjen e një polici serb në orët e para të 18 korrikut. Kjo ndodhi në një zonë të Lëznicës, qytet ky afër kufirit me Bosnjën. Nuk kaluan shumë kohë dhe rreth orës 2 të ditës u zyrtarizua lajmi nga vet ministri i Brendshëm serb Ivica Dačić se Hajrizi u vrar rreth 3 kilometra nga vendi ku dyshohej se ndodhi krimi. Naishla policia. Policia e hasën këto dhe ai shtiu dhe ne me qëllim ju sollëm këtu që ta shihni se si duket kjo. Ai hodhi dy plumba në automjetin e policisë dhe në tërësi gjuajti 9 plumba. Policia u përgjigj dhe një plumb e goditi. Dhe nga rruga ai nisi të ikte dhe erdhi deri këtu. Pastaj erdhën policë të tjerë dhe policia e likuidoi. Dačić tha se shteti i tij pas ndaj Hajrizit do të jetë i pamëshirshëm ndaj personave e sidomos serbëve që e ndihmuan të vinë nga Preševa në Loznicë. Një qef bashkëshortore që kanë marrë pjesë në këtë është arrestuar. Ata janë serb. Nuk flas për njeriu që e vozit automjetin. As nuk bëhet fjalë për taksist e as për taksi. Por ai praktikisht është angazhuar nga ana çiftit që ta vozis personin nga Preševa në Loznicë. Edhe ky vozitsi e ka gënjur policinë dhe ka marrë pjesë në gjithë këtë. Edhe ai është arrestuar. Ai tha se po kërkohet edhe një sloven me origjinë serbe, po ashtu edhe një familjar i Hajrizit. Do të kërkojmë nga Gjermania të na dorëzojë vllahun e tij, dokumentet e të cilit janë tek ne, i cili po ashtu është i dyshuar e akuzuar për terrorizëm, sepse tregimi se Fatoni ja ka marrë dokumentet në Hanover me 6 vetorek në mëngjes dhe se ai nuk di gjë për këtë, është gënjeshtër e redukshme. Faton Hajrizi ishte në kërkim edhe nga policia e Kosovës pas ikjes nga burgu i Smrekonicës së vështres ma 6 korrik, ku po vuan të pjesën e fundit të dënimit për vrasjen e një ushtari rus pas luftës së vitit 1999, si dhe për vepra tjera penale.